Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, ako mi së bashku këtë mesdit, jemi live me Pagjurëm këtu në Report TV, ku jemi së bashku deri rrethorës 17 për të përcjell mesditën e sotme dy histori. Do të flasim për dy persona që kanë humbur kontaktet me familjen, do të sjellim në fokus historinë e një nëne, është nëna e tre fëmijëve, një 27 vjeçare e cila është larguar nga shtëpia në datën 13 maj, vetëm përpara pak ditëve dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Daniela Toskës. Sini duke parë foton e Daniela Toskës, 27 vjeçaria nga Lushnja, e cila është nëna e tre fëmijëve, momentin që është larguar dhe drejtimi është i paditur, ka marrë me vete dhe vajzën e saj 2 vjeçare, ndërsa 2 fëmijët e tjerë të mitur i ka lënë në shtëpi tek bashkëshorti. Po mesditën e sotme dashumish, ne do të sillim në fokus historinë e 69 vjeçarit Xhevdet Kukeli, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen në datën 6 korrik të vitit 2020. Kanë kaluar 2 vite dhe familjarët ende nuk kanë asnjë informacion për Xhevdet Kukelin. Vetëm përpara pak ditëve kemi trajtuar historinë e tij, kanë mbërritur shumë informacione dhe pas pak do të diskutoj me të afërmi që do të jetë me mua në studio. Por e nis emisionin me Daniela Toskën, 27 vjeçare nga Lushnja, që u largua nga shtëpia në 13 maj dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj dhe vajzës 2 vjeçare. Ne do ndjekim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Daniela Toska është një 27 vjeçare e cila rezulton e humbur për familjarët, që prej datës 13 maj të këtij viti, e reja u largua nga banesa pa lajmëruar askënd më 10 maj në fshatin Than të Lushnjës, ku jetonte me bashkëshortin dhe me tre fëmijët e mitur, 8, 6 dhe 2 vjeç, në momentin që doli nga banesa. Sipas fëmijëve të cilët e kishin parë Danielën kur u largua, ajo ka marrë me vete 2 valixhe dhe bashkë me vajzën e vogël 2 vjeçe, e cila gjithashtu rezulton e zhdukur, është larguar me ndihmën e një taksisti nga një fshat tjetër i Lushnjës. Familjarët shprehin se Eria kishte nisur një marrëdhënie jashtëmartesore me djalin e taksistit, i cili e ka ndihmuar të rend të largohet. Ata i kanë dëgjuar disa herë Danielën të fliste me djalin e tij, i cili jeton jashtë Shqipërisë. Pas shumë tentativave për ta telefonuar, Daniela përgjigje duke u pohuar të familjarëve se ishte shëndoshe mirë. Ata kanë komunikuar me të deri më datë 13 maj nëpërmjet telefonit, ku e reja jepte vendodhje të ndryshme të saj, duke mos treguar të vërtetën. Që pas datës 13 maj, kur bëhet edhe denoncimi për zhdukjen e Daniela Toskës në policinë e Lushnjës, telefoni i saj rezulton i fikur. Daniela u martua me Ledion Toskën në vitin 2013 dhe marrëdhëniet mes tyre nuk ishin dhaq të mira. Në familjen e tyre, shpeshherë kishte edhe dhunë nga Ledioni, i cili për shkak të një aksidenti në Greqi ka shfaqur probleme të shëndetit mendor. E rritur nga tezja e saj që në moshën 1 vjeçare, pa ngrohtësinë e nënës, sot Daniela Toska është larguar pa gjurmë nga shtëpia, duke lënë pas 2 fëmijët e saj të mitur. Ka humbur kjo 27 vjeçare, zhvilloi kontakti me familjen e saj, është pikrisht Daniela Toska dashurmiq, e cila është larguar mëngjesin e datës 13 maj së bashku me vajzën e saj 2 vjeçare dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tyre, drejtimi është i paditur. Në këtë moment do të kemi në një lidhje direkte tezën e saj, zonjën Zarife Çili, e cila ka qenë kjo që e ka rritur vajzën. E përshëndesim më njëherë. Zarife, përshëndetje. Përshëndetje Odeta. Prej datës 13 maj nuk keni asnjë lajm, asnjë informacion për mbesën. Nga data 13 e këtej, asnjë lloj lajmi. Por çfarë ka ndodhur në 13 maj? Si është larguar mbesa juaj së bashku me vajzën e saj të vogël? Ajo ka ikë në datën 10, në orën 10 më para ditës. Pra, është larguar nga shtëpia. Ndërkohë që kemi probleme me këtë lidhje, do të tentojmë dhe njëherë ta marrim tezën. Ka qenë tezi ajo që e ka rritur Daniela Toskën që fëmijë, ndërkohë që Daniela e martuar në një nga fshatrat e qytetit të Lushnjës, nëna e tre fëmijëve ka humbur kontaktet në 13 maj, por në datën 10 maj ajo është larguar nga shtëpia. Atëherë, zonja Zarife. Po. Të dëgjoj shumë mirë tani në këto momente. Ajo është larguar nga shtëpia në datën 10 maj. 10 maj, deri në 13 maj, ka pas lidhje e ema, jati dhe e motra. Po? Po pak o gje, jo s'flas dot, jo jam në Lushnje, jo jam me një shoqe, jo vajta në Makedoni për të hedhë, nuk u hodhë do të dojë mërë të tim për gocën, se ka marrë dhe prokurën aja. A ka marrë dhe prokurën për vajzën 2 vjeçare?
Për vajzë, për kur dhe nëncum neve, policia tha që nuk është hedhur ja shtetit. Atëri që ta kuptojmë qartë historinë, Zarife. Mbesa juaj Daniela është larguar me vajzën e vogël, dërsa dy fëmijët e tjerë të mitur i ka lënë te bashkëshorti. Tashi edhe fort keq jo, se vjera e ka majtë në plem dorës, vetë njëra e me pirë. Tashi, a detë edhe u që janë plak, gritën e me plakun. Jo, na i sherë kush e di për të berë objekt bisede. Jo, që ta kuptonë, ajo është larguar nga shtëpia se ka pasur konflikte me bashkëshortin, apo është larguar pa njoftuar njëri? Jo, të konfliktet pak që qenë para i viti, nuk ka pas konflikte me, ke pra konflikt, pa i plemi dhe burri, asgje. Jo, konfliktet më dhajë fare. Nuk është asgje. Nëse ka pasur dhunë, është ushtruar dhunë fizike ndaj mbesës tuaj, dalin të tjera probleme në pa, por ajo që është e rëndësishme është që ne të gjejmë një adresë dhe një vendodhje të saj, sepse nuk është vetëm ajo në rrezik, por është dhe vajza e vogël 2-vjeçare. Ajo është me keq, Audet. Ju pas largimit keni humbur kontaktet me 27-vjeçaren, keni shkuar në familjen e bashkëshortit? E takova taksisti me një djalë në ditë dhe i thash. Të lutem, sepse ne kemi folur bashkë, unë e di historinë, por publiku që na ndjek nuk e di historinë. Kështu që më dëgjo me vëmendje, përgjigju pyetjeve të mia për të kuptuar se si ka humbur kontaktet. Ndihmojmë edhe teleshikuesin për të marrë informacione. Në momentin që mbesa juaj Daniela Toska është larguar nga shtëpia, është paksa e habitshme. Nëna e tre fëmijëve ka marrë vetëm një fëmijë dhe dy i ka lënë. Ju jeni interesuar te bashkëshorti? Keni mësuar në një detaj çfarë ori ishte larguar, si ishte larguar? Bashkëshorti se mora fëmijët, o deta i kanë fëmijët në shtëpi, e pyeta, se tha Vera nuk e di më cil ka ikur, i tha shkuash Daniela, ka vajtë të çoj gocën për vizit, që mori me vete një çantë. Dësa komshit kanë thënë që mori dy valigje, edhe shoferi që e ka marrë aty, nuk ka qenë vetëm, ka qenë tre burra lartë. Pra, ajo është larguar në mënyrë të vullnetshme, le të themi, përderisa ka marrë me vete edhe valixhe, që mendohet dhe dyshohet se kanë qenë rrobat. Ndoshta, se tashi thenat e njerëzit janë këto, se unë nuk e pa shoferin kur vajte atje. Ai tha herë parë që marrën besën te atende, kur ai nuk është herë parë faktike. Kush? Në taksisti, pra, banorët e zonës kanë treguar që ka qenë një taksi që e ka pritur besën tuaj dhe e ka marrë. Po, vajti ke shtëpi e mori ky shoferi jon. Ju keni mundur të flisni me shoferin? Po, më një herë sa u ktheva që mora fëmijët, të takohen peshëgan dhe i thash. Unë jam taksista dhe mora çova deri në Urkuçit thaj. E lash atje të vende ke prindit e vetëm tha mua. Edhe një herë të lutem sepse nuk kam shumë audio dhe nuk e dëgjoj qartë zonjën, të ndihmoj regjia. Atëherë ju keni takuar taksistin dhe ai ju ka thënë se e ka lënë besën tuaj edhe një herë ku çfarë vendi? E kam lënë në Urkuçit tha, por do ikte ke njerëzit e vet. Ne vajtëm i hapëm kamrat, po? Edhe nuk ka lënë gjë atje, se janë kamrat që punojnë ato, ish karburanti, ish lokali, biznese private, e kuptoj. Në përmjet bizneseve private, keni arritur, ti hapni dhe nuk keni parë në asë një moment të asaj dite, që i bje 10 maj, që mbesa juaj të ketë ndaluar pikërisht të kë vënd që ju tha taksisti. Jo. Ndërko, bashkëshorti... Ajë më herë e parë që e marë, pa i ka marë shumë herë makinët, a unë nuk i di e thërthan dhe tjera. Përsa kam djurë, përsa më tha shofer, kam lenë Urkuçit, a i mund t'i shumë detaje, unë ka i dita detaje. E qartë, por ju, si teze që keni pasur një komunikim të afërt me mbesën tuaj, në i farë mënyre edhe keni rritur atë, që që kuptuar diçka që a do largohet në telefonë? Urdhra? Ju kishi kuptuar që a do largohet? Këtë largohesh jo, që bëndet sa gabime e kishim kuptur dhe i kishim folur. Por themi bëndet disa gabime, qëfar du të kuptojnë me këto gabime? Kuptim me disë jetës bashkëshortore. Po? Edhe i kemi folur, nuk është rrugë drejtë, nuk e do lere. Nuk e do lere. Pra, po më tërgoni që aja kishtë nisën një tjetër raport, një tjetër lidhje. Ku është? Ku se mori, ku është? Ku e qoj, ku vajti? Ju bëni disa pyetje, por kujt i drejtoheni? Për këtë dyshoni ju, se mund jetë personi që mund ta ketë marrë besën tuaj së bashku me vajzën e vogël. Unë rreth padu dhe drejtohesh sa shoferit. Taksistit, ai që e mori për herë të fundit. Taksistit, se më tha se i njihem shumë mirë, kam hënë, kam pirë, jam rrit me ata. Edhe më tha që herë e parë që e marrë besën tënde. Nuk e mori në rrugë dhe e qoj shtëpi, po e mori nga shtëpia dhe nxorrin rrugë. E ku
kuptoj, por gjithsesi përderisa ambesa juaj atë taksist e ka përdorur disa herë që është larguar, ndoshta edhe ky taksist nuk mund të ketë informacione. E ka çuar në destinacionin ku ajo i ka kërkuar. Pse keni kaq dyshime te ky person? Po dyshimet janë të mëdha. Ju si teze dyshoni se ajo... Dyshimet janë të mëdha, se deklarojnë dhe fëmia, po fëmia nuk flasin dot. Fëmijën do t'i sjell aty këtë ditë flasin vet. Aktualisht dy fëmijët e mitur i bani ju të mbesës Danielës? Po, po, i kam këtu. I kam këtu të dy fëmijët. Edhe kur pyeta shoqën ku e ke Danielën, ka ikë me filanin, thonë. Pra fëmijët... Për që gocën për vizitë? Fëmijët çfarë moshe kanë, të lutem? Goca 8 vjeçë, djali 6 vjeç parashkollor. Që kanë të mitur shumë të vegjël. Dhe çfarë ju kanë thënë fëmijët për nënën? Kalamajt kur ka ikur, kur ajo fëmijët ka qenë në shkollë. Kanë qenë në shkollë. Ata nuk dinë asgjë. Por çfarë ju ka treguar Vjera? Ka pasur ndonjë konflikt atë mëngjes? Me kë? Nusja me Vjerën apo nusja Daniela me bashkëshortin? Jo, Vjera është në Itali, Vjera është në Itali. I ka pru ushqime nga Italia, i ka pru rrobe, i ka pru lek. Se kësa i kanë ofruar dhe lek në ajo shtetit të ditë. Si i kanë ofruar lek, se nuk e kuptoj. I kanë ofruar lek, i kanë bërë pasaportin e gocës, i kanë bërë prokurën, se burri Danielës nuk eshin preft aq sa ta kuptoj që për çfarë bëhet kjo prokurë. A, e kuptova. Pra, ju po më tregoni që persona të panjohur të familjes e kanë ndihmuar me para ambesën tuaj. Pa, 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 pa. Këta persona... Jo të panjohur fare, se paka shumë fëmijët e kanë parë foton ku ka folur kjo me të botin. Pra, ka qenë një person. Që besa juaj fliste, i cili i ka siguruar disa para që ajo të bënte pasaportën, ku i ka marrë dhe prokurën bashkëshortit të saj dhe t'i jep përshtypjen që ka marrë dhe valigjet mund t'jetë larguar jashtë territorit të Shqipërisë. Po, nuk e di se ku dënë të shumë neve, policia shpallin kërkim edhe thanë që nuk ka dalë jashtë shtetit. Po, sepse policia bën verifikimin në sistemin Teams. Dhe çfarë dite e keni bërë ju denoncimin në polici? Në 13 maj ju folët për herë të fundit? Në 3 parashyrë se në mashtrovi. Edhe një datë ku e keni bërë denoncimin? Në mashtrovi se folit pak fare edhe i tha tjatit. Po? Ti dhe teze e tha jo mos denonconi, tha se unë jam isë që ko kramollës. Nesër tha do vi shpita, dit që iku. Ajo ne e pritemi nesme dhe serdi, ditën e 3 pasaj kemi denoncur. Dhe nga i moment... Denoncoj shoqi. Ende nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Daniela Toskës. Jo, regjia vazhdimisht po jep fotot. Dita ajo nuk është bërë me gjallë. Po, e qartë zonja Zarife, ndërkohë i lutem regjia pasaportën e Daniela Toskës, 27 vjeçaria nga Lushnja, e cila është larguar nga shtëpia e bashkëshortit me vajzën e saj të vogël 2 vjeçare në datën 10 maj. Për 3 dita ka pasur kontakte me familjarët e saj, duke mos ju dhënë një vendodhje të saktë dhe në 13 maj telefoni rezulton i fikur. Jeni duke parë foton e Daniela Toskës dashur miq, po deta 27 vjeç, ndërkohë që është kolegja ime, Elda Poilda. Kam një informacion, një zonjë dyshon se e ka parë ditën e djeshme, diku nga mesdita, teksa thyen te ca para në euro në një exchange në qytetin e Fierit. Në qytetin e Fierit, e keni zonjën? Por pa shoqërinë e vajzës, vetëm të një zotrie. Të paktën kështu pretendon zonja. Në qytetin e Fierit ditën e djeshme. Po. Dikush nga mesdita. Nëse e kemi zonjën që ka dhënë të dëshmi, mund ta presim si lidhje telefonike, ndërkohë zonja Zarife. Atë regjia edhe një herë lidhjen me zonjën Zarife, që është tezja e 27 vjeçares të humbur, sa po kam rritur një informacion, informacioni parë që nuk e dim nëse është i vërtet, një zonjë nga qyteti Fierit pretendon se 27 vjeçaren që kërkohet sot në studion e emisionit pa gjurmë është parë ditën e djeshme në qytetin e Fierit, në një nga pikat e këmbimit të parave, por nuk dihet nëse kemi të bëjmë pikërisht me Daniela Toskën apo kanë gjashmëri, nuk e di nga çfarë bazohet zonja, nga fotot apo mund ta ketë njohur, unë ju bëj thirrje dashumish, nëse e njihni Daniela Toskën, jeni të lutur, qofta anonim të lidheni me studion e emisionit pa gjurmë, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV. Zonja Zarife. Urdhra. Ne po i trajtojmë për herë të parë dhe ajo që vërtet kjo histori të prekër që nëna është larguar me një nga fëmijët, dy të tjerët i ka lënë dhe jeni ju që po kujdeseni tashmë, ndërsa vajza e vogël
është larguar së bashku me nanën. Ndërkohë, denoncimin e ka bërë vllai i Danielës, Rudian Hatia, që unë da kem në një lidhje, pasi familjarët e Danielës jetojnë jashtë Shqipërisë, vllai jeton në shtetin italian. Ka qenë ai i pari që është lidhur më njëherë me redaksin e emisionit pa gjurmë në orët e para të mëngjesit dhe ka bërë denoncimin e humbjes së motrës së tij që prej datës 13 maj. Në 13 maj ajo ka folur për herë të fundit me familjarët e saj dhe më pas nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin. Ndërkohë që mbrin të tjera informacione zonja Zarife që më shkruan stafi, informacione të cilat po verifikohen edhe nga ana e gazetarëve. Ndërkohë ju vazhdoni të dyshoni te taksisti. Zarife, më dëgjon? Dëgjoj, dëgjoj. Si quhet taksisti? Personi që ju dyshoni se ai mund të ditë të vërtetën për mesën tuaj. Namik Arapi. Ju na keni vënë një numër në dispozicion të zotit Naim Arapit. Për të qenë transparent, pasi janë ngritur dyshime nga ana juaj, ne do ta marrim një lidhje telefonike për ta pyetur taksistin, i cili e ka marrë për herë të fundit nga banesa Danila Toskën në mëngjesin e datës 10 maj dhe e ka lënë pikërisht në një vend larg qytetit të Lushnjës, por ai nuk ka dhënë asnjë informacion, asnjë detaj se ku do shkonte ajo. Bëhet gati regjia në këtë moment ta kemi zilin e Naim Arapit me shpresën që ai mund të na përgjigjet. Ndërkohë që familjarët dyshojnë që Danila Toska kishte nisur një lidhje paralele, gabimi i quajti tezia e cila i fliste për herë, por fëmijët e saj kanë deklaruar se nëna e tyre fliste shpeshherë me një person të panjohur, ku ky fundit i kishte dërguar disa të holla që ajo i kishte shfrytëzuar për të nxjerrë pasaportën e saj, si dhe pasaportën e vajzës së vogël, që ka marrë dhe prokurën nga ana e bashkëshortit, ai ja ka dhënë këtë prokurë pa e ditur se çfarë dhe nëna është larguar. Ndërkohë denoncimi është bërë nga ana e familjarëve në policinë e qytetit të Lushnjës, ditën që është bërë denoncimi, është bërë dhe verifikimi nga ana e policisë sistemin Teams, por nuk dihet pas asaj date çfarë ka ndodhur. Mund të ketë dalë nga territori shqiptar Danila Toska së bashku me vajzën, pasi si tregohet historia nga familjarët, kjo të lë të dyshosh që ajo ka marr vajzën, ka marr dhe prokurën, ka marr disa rroba dhe është larguar. Është shprehur për familjarët se dëshironte të shkonte në Maqedoninë e Veriut, por nuk ishte mundur dot të dilte. Flitet për disa kohë, ndoshta këtë herë ajo ka mundur të marrë prokurën, të ketë dhe pasaportën e SBI-s dhe të dali nga territori shqiptar dhe të udhëtoj drejt Maqedonisë së Veriut. Unë i bëj thirrje gjithë shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, të cilët kanë siguruar strehimin e kësaj nëne me vajzën 2 vjeçare, janë të lutur të lidhen më njëherë me redaksin e emisionit pa gjurmë, pasi Danila Toska është nëna e 3 fëmijëve, 2 fëmijë të tjerë i kanë lënë në shtëpinë e bashkëshortit. Ndërkohë le të kem audio, ju lutem, në studio. Jemi duke dëgjuar një zile. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me zotin Naim Arapi. Po. Zotin Naim, më fal që të shqetësoj. Unë jam Odeta Dume, një gazetare nga televizioni Report TV nga emisioni Pa Gjurm. E di që keni fol me gruan di se unë jam i zënë. Jo, po me ty desha të flisja, jo me gruan, se ju keni qenë taksisti që keni përcjell Danila Toskën. Po. Atëre të lutem. Ha. Ne me ditën e sotme jemi duke kërkuar ndë një gjurm të një 27 vjeçareje, që është nëna e 3 fëmijëve. Nuk po të ndjoj mirë. Atëre, regjia do të na ndihmoj që të më dëgjosh mirë. Zoti po? Naim, ju punoni po? Taksist? Po, taksist. Në datën 10 maj, ju keni qënë me taksin tuaj dhe keni marë pikrish Danila Toskën me vajzën e saj 2 vjeçare në taksin tuaj. Po. Dhe ku e keni quar? E kam marë thana, kam qurë në... Audio regjia, nuk dëgjoj asgjë, ju lutem. Edhe njerë të lutem. Po. Po, ju e keni marrë 27 vjeçaren dhe ku e keni quar me vajzën 2 vjeçare? E kam quar në Urë të Kuqit, në shtëpia, më tha më morin telefonën, më tha që do më qosh dhe në Urë të Kuqit. Unë ju mora në telefon sepse familjarët dyshojnë që ju e dini të vërtetën dhe nuk e tregoni të vërtet. Kjo e që vërteta. E kam marrë në shtëpia që më morin telefon dhe kam quar në Urë të Kuqit. Ka kamera atje te karburandi, hapë një kamera. Janë hapur këto kamera nga ana e familjarve dhe orarin që keni dhënë nuk është zbuluar, që ajo të ke zbritur aty. Jo, atje kam zbritur dhe janë kamerat atje. Në momentin që ajo është larguar, me vete çfarë ka marrë, duke ditur që ju e keni marrë në taksi, a ka pasur valigje me vete, çfarë ka pasur? Një valigje dhe një fëmijë, një gocë vogël, qa kishte. Po prapë, se ju e njini shumë mirë, ju e dini që ishte vajza e saj. Se nuk ishte era e parë.
Po pra, nuk ishte hera e parë që a hipte në taksin tuaj? Të gjithë kohën time dy herë ka hipër tëra. A di dhe i kam prurë dhe herë shpejt më përfara. A ju tha se ku do shkonte, kë do takonte? Nuk më tha gje. Asë se ku do shkonte dhe që do takonte. Më tha që do vete do më qosh dhe në kuqi ka qenë dhe se ka minigrami dhe ty. Ta do mush telefonin, e prita 5 minuta dhe 10 minuta, pasaj e qova disna që i gjithonde. I qartë, për gjatë kohës që keni udhëtuar në taksi, a ka pasur aja komunikime telefonike? Jo, s'ka pasur asë i loj komunikimi, se më tha që s'kam leg në telefon dhe s'ka folë asë me njëri. E qartë, nuk e ka marrë asë kush në telefon? Jo, asë kush se ka marrë në telefon. Unë të falenderoj që e hape telefoni dhe u përgjigje, sepse nga ana tjetër e telefonit kam tezën e saj zonjën Zarife Çilin, e cila po më tregon historinë, detajet dhe ajo dyshon pikërisht tek ju. Se ju se keni treguar këtë të vërtetë. Neve jemi gjithmonë të vërtetën dhe unë flas gjithmonë të vërtetën. Nuk dua në angazhime asysh as tek. E qartë, gjithsesi këto kamera sigurie që na hapur nga ana e familjarëve, tashmë do shtohet edhe denoncimit në polici nga vetë familja, të rihapen dhe një nga policia për të verifikuar. Sepse ju thoni që unë jam i bindur që e kam lënë pikërisht në këtë vend. Laste karburanti i urës Kuqit. E qartë. E kam zbritur te karburanti i urës Kuqit. E qartë, por familjarët tregojnë të kundërtën në të vërtetë. Por do jetë policia ajo që do bëj verifikimin. Le ta bëj me gjithë qef, unë këtë di që e kam marrë në shtëpia, kam pritur 5 minuta dhe që shega dhe kam qurë në urtë kuqit. Ju jetonit në të jeti fshat? Ti në të jeti fshat jeton? Jo, unë jam këtu në Barbullin. E qartë, nuk ishit lidhje me këtë zonjë? Po jo, ma i zonjë, di unë jam taksi gjin, jam e letra me gjitha taksi. Kysh, qa lidhje unë, kush më mera 12 natë së kam drejtiki? E qartë, të falenderoj dhe më falë që të shqetsova, zotina im. Jo, ma gjanti se isha me qafun, pra na i tash. Jo, po, desha të fisja me ju në fakt dhe jo me bashkëshorten tuaj. Të falenderoj. Isha me bashkëshort, kujtova se the gazetar se janë ato që i marrin për dysheke për këto. Jo, nuk jemi të dysheke, jo. Edhe mua më ndodhë shpesht më marrin për dysheke, për nuk jemi të dysheke. Të falenderoj. Atere, zonja Zarife. E ka namik. Namik, pak rëndësi ka. Ishte zëri ti. Ishte aji, ishte namiku. Aji të regonë që unë e kam lënë pikërisht e stacioni ku ajo i ka kërkuar dhe nuk di asgjë më shumë. Edhe pse ti e dëgjove bisedën, ju i keni hapur kamerat e sigurisë dhe nuk keni zbuluar, ai këngull që e ka lënë aty në besën tuaj. Mirë, do i shohim kamerat prapa, Odeta. E qartë, pa tjetër që kamerat duhen parë me vëmëndje. Odeta, të mërkurët do vi aty. Pa tjetër, derën e këta hapur këtu në Report TV. Do sjellim edhe foton me çka fol Daniela. A, ju keni foton e personit që Daniela ka folur për herë të fundit? Po, ka të fundit. Personi që i ka dhënë disa para, ku ajo të nxirrte pasaportën televizive. Kje ka folur, po parat i ka tërhequr në bankë të Lushës, nuk dijeu kush e ka prur, do shikur atje te banka kush e ka prur parat. Pak rëndësi ka, personi që ju keni foton është shqiptar i Shqipërisë, apo shqiptar nga Maqedonia e Veriut? Është shqiptar këtu edhe jeton jashtë shtetit. E kam premtuar që kam 4 taksia, kam lek sa tush, të lek bie unë edhe lek ti ka sjell që ka për pasaportën e kokës. Por ky person është po nga ana juaj, nga zona juaj? Po, nga zona jonë, po kur të sigurohemi të jetë ti do flasim. E qartë, pra ju e njini mirë. Se kush është personi që ka folur për herë të fundit në besa juaj? Nuk e njof që është djali im për shembull, po nuk e di detajet mirë. Po jo se ka lidhje me taksistin. Taksisti vajti e mori ke shpia. Po pra, personi që ka folur, besa juaj nuk ka lidhje me taksistin. Lagja, njerëzit, flasin që taksisti u ka vajti e shpia ka qenë veti katë. E qatë, nuk e kanë parë. Personat e tjerë që e kanë parë, që taksisti nuk ka qenë i vetëm në taksi, por ka qenë me personat të tjerë. Po. Ndërkohë unë i bëra disa pyetje, por ai i mohoi të gjitha dhe... Ato përgjigjem këtheu dhe mua, jo Deta. Zinja Zarife, unë do të vazhdoj dhe do mundohem edhe i gjatë emisionit të nxjerrë pasaportën televizive të mbesës tuaj, ndërkohë që ka ardhur një informacion që po ma shkruan kolegja ime Elda Lamja, nuk dua ta bëj publike pa u verifikuar, dyshohet për diçka, por besoj deri në fund mund të kemi ndonjë përgjigje. Gjithsesi ne do mbetemi bashkë në kontakt ditën e mërkurë deri në këtë hapur në studion e emisionit pa gjurmë.
Roshët e ta, falimderi shumë. Të falinderoj, zonja Zarife, ndërkohë për para se të kaloj në reklama, edhe njerë fotot dhe pasaportët televizive të 27 vjeçares nga Lushnja, Daniela Toska, dashumiq, e cila u largua nga shtëpia e bashkëshortit në datën 10 maj, së bashku me vajzën e saj 2 vjeçare, në drejtim të paditur. Humbi kontaktet nëpërmjet telefonit 3 ditë më pas, në 13 maj, por asnjëherë nuk tregoi për vendodhjen e saktë se ku ndodhesh. Ndërkohë që familjarët po në datën 13 maj kanë bërë denoncimin në polici dhe po atë datë telefoni i saj rezulton i fikur. Nëse keni informacion për Daniela Toskën dhe vajzën e saj 2 vjeçare, jeni të lutur të lidheni më njëherë me studion e emisionit pa gjurmë. Ndërkohë dyshohet se ndoshta Daniela Toska, për shkak se ka marrë prokurën për vajzën e vogël nga bashkëshorti, kanë nxjerr pasaportat, ti je përshtypjen dhe dyshohet se mund të ketë dalë jashtë territorit të Shqipërisë. Ndërkohë do qëndroj dhe pak minuta i lutem regjia, mos kaloni në reklama, sepse kam vllajin, Rudian Hatian, e kam në një lidhje dhe e përshëndes. Rudian, përshëndetje. Përshëndetje. Më vjen shumë keq që prej datës 13 maj që keni humbur zolloj kontakti me motrën tuaj. Po, deta, shumë vërtet. Telefonatën e fundit me ju e ka realizuar, me nënën, me babaj, me kë ka folur? Po, unë kam folur para 3 dite. Po? Dhe i thash, Daniela ku i e thash unë e që mos të vi vla në Shqipëri, thash unë jam jashtë. Po. Dhe e thash, Rudi thash, jo, mos me telefona se unë vi në Shqipëri. Po. I thash, pëse që nuk vi, thash, ma mbyllë telefonin. Jam i shokja, thash, jam i Lushnjës. Para 3 ditën. Pra, për para 3 ditëve ke folur ti për erë të fundit dhe të ka treguar se ndollej në Lushnjë. Me një shokje dhe fiku telefonin. Me një shokje, po i thash, mu më hape kamën, nuk e hape kamën. Fisë me kamë. E qartë, ndërsa tezja juaj që kisha në një lidhje në këto momente, më tregoi për një person, pra, motra juaj që mund këtë nisur në një lidhje paralele me një person tjetër, ajo dispononte foto dhe video të ati personi. Ju keni djeni për këtë person? Në kam djeni, për kjo është vërtet, se ka djeni dhe motra. Po? Motra tjetër. Për këte. A keni mundur do t'ju të lidheni me këtë person? Duke ditur që është i zonës tuaj, edhe pse ndodhet jashtë Shqipërisë, keni mundur dot të lidheni për ta pyetur? Jo, unë s'jam lidhur, unë s'e njoh fare, unë jam në fjalë, nuk jam në lushnjë. Është qartë, nuk e njihni personin në fjalë. Ai jeton pikërisht tek fshatrat ku është martuar motra juaj dhe aty ku ndodhet dhe tezja juaj. Po, kështu thonë për momentin rrin në Itali. Personi në fjalë rrin në Itali. Po, kështu thonë. Është qartë. Unë zgjabi publik emrin. Sepse në këto momente, në fakt është tezja juaj që më shkruan, më jep emrin dhe mbi emrin, më sjell edhe foton e personit në fjalë, nuk kemi pse i bëjmë publike pa bërë një verifikim. Po normal. Ndoshta mund të ketë udhëtuar motra juaj drejt Italisë, drejt këtij personi. Nuk dim. Nuk dim, prandaj jemi mes ditën e sotme Rudian me shpresën që ajo mund të na ndjeki vetë dhe të bëhet e gjallë të marrë një telefon. Nëse na ndjek, çfarë do i thuash motrës? Të kthehet në shtëpi sa më shpejt se ne e dim sa po vëmë për të motrës. Ndoshta kalamaj, ti kalen kalamaj rrugë. Po, ndoshta martesë sa e mund t'i ketë dhënë fund, sepse ka pasur konflikte. Po, okej, t'i japi fund, s'ka problem të vijë të shtëpi e të vllaj, të mamaja, të babaj. E ka derën të hapur. Sepse ka dhe dy fëmijë të tjerë të mitur, që po i rrit tezja juaj. Po. Unë shpresoj dhe uroj që ajo këtë mesazh ta marri, ndoshta nuk mund na ndjeki në këtë transmetim live, por nëpërmjet kanalit tonë në YouTube, emisioni që kalon më njëherë pasi ne mbarojmë transmetimin, mund të njoftohet, mund ta ndjeki dhe unë i bëj thirrje. Daniela Toskës ka dy numra poshtë ekranit, një numër celular dhe një numër fiks, ose të na shkruaj edhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV. Thjesht të bëj një telefonat, të tregoj vendodhjen ku është së bashku me vajzën 2 vjeçare. Po, si mënyra se si është larguar dhe si ka ikur, mund t'i kushtoj motrës tuaj. Po, mund t'i kushtoj shumë, po, shumë vërtet. Pra të fëmijë që ka marrë, edhe pse ajo ka marrë një prokur. Një prokur, po. Një personi që ishte bashkëshorti, baba i vajzës, në një gjendje të pavedishme momentin që ja ka dhënë. Po. Mirë, të falenderoj Rudianin, do bëndim i bashkë në kontakt. Unë uroj dhe shpresoj që të marrim lajmet mira për Daniela Toskën. Falenderoj.
Mirë, ka ardhur momenti dashumisht të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë me një tjetër histori. Do të flasim për historinë e Xhevdet Kukeli, 69-vjeçari nga Dibra, që humbi kontaktet në vitin 2020 nga Tirana, por kanë mbritur disa informacione vetëm pas pak bashkë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumisht dhe në këtë pjesë do fokusohemi te historia e 69-vjeçarit nga Dibra, Xhevdet Kukeli, i cili humbi çdo lloj kontakti me familjen e tij në datën 6 korrik të vitit 2020 nga Babruja, aty ku jetonte me familjen prej vitesh, kanë kaluar 2 vite dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur pikërisht me 69-vjeçarin Xhevdet Kukeli. Me mua në studio është kushuriri i tij, Rahman Rusi, përshëndetje mirë se erdhe. Përshëndetje edhe juve. Sërish jemi bashkë në studio pasi kanë mbritur shumë informacione dhe lajme për kushuririn tuaj me shpresën se mund të arrijë ndonjë vendodhje të tij. Por për gjithë ata që nuk na kanë mundur dot të na ndjekin pas ditën e përpara 3 ditëve kur ti ishe në këtë studio, ne kemi përgatitur një material, do ta ndjekim materialin përgatitur për Kukelin dhe rikthehemi në studio. Xhevdet Kukeli është një 69-vjeçar me origjinë nga Dibra, i cili rezulton i humbur që prej datës 6 korrik të vitit 2020. Ai u largua nga banesa e tij në zonën e Babrus për të mos u kthyer më. Që nga ajo ditë, pavarësisht denoncimit në komisariatin e Kamzës, familjarët nuk kanë marrë asnjë informacion për fatin e Xhevdetit. Si pasojë një jetë të trazuar dhe me probleme të shëndetit mendor, për 69-vjeçarin kjo nuk ishte hera e parë që largohej nga shtëpia. Dikur, një njeri plot ëndra dhe dëshira i dhënë pas letërsisë, Xhevdeti pësoi një krizë nervore, gjendje nga e cila nuk doli më dot. Jeta e tij ndryshoi tërësisht kur shpesh largohej nga banesa dhe kthehej mbrëmjeve vonë. Vitet kalonin dhe shëndeti i tij rëndohej edhe më shumë. Për këtë shkak, Xhevdeti nuk mundi dot të krijonte familje. Në vitin 2003 bashkë me familjen u zhvendosën në Tiranë, ndërsa vitet e fundit ai ka jetuar në një shtëpi me të vëllan. Edhe në kryeqytet ai bënte një jetë ndacaku, ndërsa shpesh kalonte ne të tëra jashtë. Korriku në një vit më parë ai u largua sërish nga shtëpia dhe pse familjarët insistuan që ai të mos dilte. Që nga ajo ditë, e vetmja gjurmë për të vjen nga qyteti Gjirokastrës, ku një i afërmi familjes Kukeli dyshon se e ka parë në dhjetor të vitit 2020 pranë lokalit të tij. Dhe një vit më pas, po në Gjirokastër duke punuar si çoban. Ai dallon nga të tjerët, pasi mban veshur shumë rroba, mban në duar paketa cigaresh si dhe shumë ora dore. Familjarët dyshojnë se ai mund të shfrytëzohet për të lypur. Ata i drejtojnë emisionit pa gjurmë për ndihmë, ndërsa bëjnë apel për çdo që mund të ketë informacion për 69-vjeçarin Xhevdet Kukeli. Zoti Rahman, kjo është historia. Kështu ka humbur Xhevdet Kukeli kontaktet me ju, pikërisht në 6 korrik të vitit 2020. Në emision e parë ju më tregua se një person nga Gjirokastra ju kishte telefonuar dhe ju kishte dhënë informacion që e kishte takuar në qytetin e Gjirokastrës. Personi në fjalë ne bëm të pamundrën për të lidhur dhe ai nuk na i ka hapur ende telefonin edhe sot e kësaj dite. Unë nuk e di, pas emisionit, a keni mundur do t'ju të flisni me personin në fjalë? Ka qenë informacion që a i bazosh vetëm në foto, apo kishte informacionet e sakta që bësh fjalë për Xhevdet Kukelin? Bajram, s'ken duli që ki. Nuk kemi, nuk na është përgjigjë dhe neve. Jam përpjekur unë nga data që erdha të të ju. Po? Të lidhem me te dhe nuk është përgjigjë. Do shta ky person e ka dhënë si informacion, është bazuar në foto dhe nuk është i sigurt dhe është trequr, apo diçka mund të fshej në këtë histori? Po, kjo e dyta mund tjetë ma mundshme, mund fshej diçka nga historia, se atë ditë këtu dëli, si kur i ra telefonin në tokë të tjë. Sa po të gjoj fjallën pa i gjurëm, a i e mbyllë telefonin dhe ne nuk mundën dot të lidhëshim ma të person ma. Edhe unë si jam lidhë dot me ta. Edhe juve, nuk jush? Jo. Përgjigju nuk e ka hapur telefoni. Jam lidhë me një tjetër pas si erdhe këtu edhe, edhe neve na erdhen, na vishin një informacione. Edhe më vjen mirë që ka pasur ndikim dhe jam, programi. Po? Jam lidhë me një nga Tepelena me origjin. Po? Odeta? Urbanus në Saran. Ndërkohë që kam Freardin, po Freard? Kam mbritur një informacion se vitin që ka humbur, pak muaj pas gjatë kori 2020 ka umbur, bëhet fjalë po... është parë në Gjirokastër duke punuar si çoban. E ke lidhen telefonike, mund t'i flasësh? Po, e përshëndesim zotrin, jemi prapë në Gjirokastër. Jo personi që ju dha ju informacionin, por është një tjetër qytetar dhe e përshëndesim. Përshëndetje! Përshëndetje, vetëm regjia më staroj audio në studio. Atëherë zotrin, më dëgjoni?
Po, të dëgjoj. Atëre, unë jam Odeta Dume, një gazetare nga emisioni Pa Gjurmë këtu në Report TV. Po, po. Dhe jemi në kërkim, po, të falenderoj që të kam në këtë lidhje. Dhe jemi në kërkim të një 69 vjeçari me emrin Xhevdet Kukeli. Po, po, e kë para në 2020 ka qenë çoban në Gjirokastër. 2020 ju kujtohet muaj koha sa. Po, po, ky person është mbanë mjekë dhe çalon pak nga këmba, shumë pak. Çalon pak nga këmba. Ka qenë dhe ure kardici, ka qenë qoban dhe ure kardici. Qoban ku? Te kush familje ka punuar? Te ka qenë qoban me panuk, vete qëndet e stada, vinde posa dhe bukë dhe vende prapë njërë të stada. Dhe të dhe shumë të kutit, dhe funde jam qefetar, bandet e ta të spien në dorë. Te spien, bandet të spien në dorë. Thot zotria, mundet të ketë mbajtur. Ndërko, zotri, të lutem, se ndoshta 69 vjeçari mund të ndodhet ende në zonat e Gjirokastrës dhe vazhdojnë punon të qoban aty. Unë që atë dite që të kam në një otuar, kam kërkuar se unë jam punoj, që jam një punë të shtetit në Gjirokastrës. Po? Dhe kam kërkuar në atë zonë dhe nuk e kam gjetur. Po është 100% ki personi që shumë të realizuar, ki personi është. Pra ju bazojni nga fotoja që ne përjapim... Nga foto dhe nga embri, dhe nga embri, qene shumë buri mirë dhe buri urt, shumë buri urt, vinde shpesh, vinde rinde një muaj, një muaj, 5 muaj dhe i vetra tira. Nga embri, sepse ju ka deklaruar që quesh Xhevdet? I kam nërë buk për dhe ngrën. E qartë, a ju ka treguar ai se quesh Xhevdet dhe vinde nga Tirana? Po, vinde nga Tirana dhe që burë shumë i njëkë dhe që betore shumë e zoti dhe mbante shpesh, mbante mjekër? Po, mjekër me mbante, nuk e i të mjekër, që betore të përndia shumë. Dhe besonte të kë zoti, thot. Po. Sepse a i ka probleme me shëndetin e ti mendor dhe nuk është i vedishëm ndoshta për veprimet që bën aty. Ndaj është e rëndësishme, unë e kuptoj që... Nuk ka lipur kur një Gjirokastër në poruga, nuk ditë e të lipte. Po, sepse i punon dhe si qoban dhe rinte në zonat... Punon dhe si qoban dhe ke besimtar, ja me zotin dhe nuk zote vetën të ande bukë. Jo, unë e kuptoj, ju e keni takuar pikrisht në vitin 2020, po nga ajo kohë që ju e keni takuar, kanë kaluar plot 2 vite, dhe ne ende nuk e dim nëse vazhdo në kjo 69 vjeqar tjetë në zonat e Gjirokastrës të punoj ende të qoban. Këtë Gjirokastrë e këtë, dhe i stanë për Gjirokastrë e këtë. Me që se ju dyshoni, edhe ne dyshojmë se ndoshta mund tjetë në Gjirokastrë. Në të qitë, jo, nuk e një fare, nuk jam tjari tretu, të pinjeje. A i personi që kishte lopët, që jemi të aki gjatë, i ka shqitur lopët. A, e kuptova, personi që e kishte punësuar, i ka shqitur tashmë. E kuptova, i ka shqitur dhe nuk dijet se ku mund të këshkuar Xhevdeti. Po, nuk, atje dhe ura ka afiki, jeshtë si për qendra, atje nuk ka arma. Por, ndoshta mund të na lidhësh në i kontakt me pronarin e Xhevdeti, si shdyshojt për ta pyetur se sa ko ka qëndruar Xhevdeti aty. Te ka i, që ka punuar qoban. Vinte 5 muaj, 6 muaj, vinte kite derën të rapur të i stanë, se që i besuar i tire. Sepse, ju po më thoni që a i shkonte dhe vinte. Që shumë burë, të thonë njërë, që shumë burë i drejte, nuk që e kështë që i kite derën të rapur, vinte rinde sa zote. Por, besoj që ju keni arritur të kuptoni që a i ka pasur problemet së shëndetit me ndorë. A i kite me, kite, dhe do veshi doja unë, do vete poshtonë, dhe e kuptoj, ndërko, ndoshta me personin në fjalë mund të diskutosh dhe njerë për ta pyetur se kur ka qënë për erë të fundit Xhevdet Kukeli të ka i, që ka punuar si qoban. Është rëndësishme të dim datat, muajnë, kura i është larguar. Pa i personin të ka qënë nuk është tu, ta i Gjermani. E kuptoj, unë të falenderoj. Pa te ke këtu Gjirokastër, 99% e kemi të qartë me Gjirokastër. Ndaj dhe unë ju bëjtirje gjithë qytetarëve të Gjirokastrës, nëse janë duke më ndjeku në këto momente, që e njojnë Xhevdet Kukelin, apo dikush që dhe mund të këtë funësuar, të rritet... E është këtu në Gjirokastrës, që nëse në përqinë. E qartë, ju dyshoni, por ne ende nuk di mazja, ende këto informacione nuk i kemi verifikuar, unë uroj dhe shpresoj tjetë ashtu si që ju dyshoni që 99% a i është në qytetin në Gjirokastrës. E qartë, të falenderoj, zotri, të falenderoj që të pata në këtë lidhje. Po, unë pa gjitha të marrë drejtë telefon. Pa tjetër. Dhe në fakt,
E falenderoj qytetarin nga Gjirokastra i cili na ndihmoi me këtë informacion, por ende nuk kemi të sigurt nëse kemi të bëjmë me 69-vjeçarin Xhevdet Kukelin apo me ndonjë tjetër person. Dhe është momenti të bëjmë thirrje gjithë qytetarëve të Gjirokastrës nëse e kanë parë 69-vjeçarin që po shkoi në këtë moment në ekran. Regjia do të shfaqë edhe një herë foton e tij. Xhevdet Kukeli, dashurmiq, vendlindja është Dibër. Prej vitesh ai jetonte me familjen e tij në zonën e Babrus në Tiranë. Vuante nga problemet e shëndetit mendor, është larguar nga banesa e tij në datën 6 korrik të vitit 2020. Ka qenë viti pandemisë, në fakt, largohet dhe humbet kontaktet. Kanë kaluar 2 vite. Mbushen këtë vit 2 vite dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, ndërkohë që dyshohet se mund të ketë përfunduar në Gjirokastrës dhe në fakt është informacioni i dytë që vjen nga Gjirokastra ku mund të punoj si çoban. Zoti Raman, i dyti informacion, i pari ka ardhur në familjen tuaj për Gjirokastrën, që nuk e verifikuam dot, ndërkohë që një qytetar tjetër po nga Gjirokastra na tregon se ndoshta ai mund të jetë ende në Gjirokastrë dhe punon çoban, sepse ishte ai e kishte takuar, bazohesh nga fotoja, nga emri. Edhe mua pas ju bë publike jenë po? Në raportavën, me morën ca njërës të mi dhe një kushtë i joni, na imëru si qëhet. Po? Dhe kam martu e vajzën në menin nga Tepelena. E qartë, po? Banush Mera qëhet. Zotria, po? I dhëndri i fisit. Po, dhëndri i familjës po? Vaj, po? Po. Edhe kina imi ku kushtë i jonë, më shef mungu se dojlë këtu dhe ju, po? Për inë intervistën, edhe me nërë, thot, është pa dhe në Sarand. Edhe në Sarand? E ka pa një dhëndërin, më thot emrin Banush Mera. Nga Tepelena me origin, po banuës në Sarand. E qartë. Edhe unë u përposhtë, ajo nuk arrita të lidhem, dje jam lidh me te. Po? Me personin që i kështë parë në Sarand? Nuk më amen muajnë dhe le datën ma të takimit. Nuk më amen, pa e pretendojnë që atakua para 8 muajsh, dhe me thamë viti 2021. 2021, se ndoshta për gjatë viti 2020 mund këtë qëndruan në Gjirokastër, dhe nga Gjirokastër ka kaluar çoban në Sarand. Po, a i pretendojnë që para 8 muajsh, po? E kom pa të bazuar në foto që i ka dhënë Naimi, po? Ki vje rivet. Po? E në pamjet përkatëse, e ka takua, po e kam takua vetëm një herë. Në Sarand? Në Sarand. Dhe duke qenë se në nxitë të Naimi për të munduar që ta takoj për sëri, po? Kam dalë disa herë dhe nuk e kam gjetë ma. Vetëm një herë e kam takua dhe nuk e kam gjetë ma në Sarand. A ka komunikuar diçka në atë takim? Dhe më të na i bazosh vetëm nga fotoja, apo edhe mosha pra... Jo, vetëm nga fotoja. Vetëm nga fotoja? Po, vetëm nga fotoja. Por në atë takim ai ka arritur ta kuptoi që kishte probleme me shëndetin mendor, të janë detaje që kuptohen. Po, se ja kanë dhënë këto tonët, ja kanë dhënë informacionet, të gjithë historikun e qytetit ja kanë dhënë. Dhe ai pretendon se e ka takuar. Po, pretendon. E kam takuar vetëm një herë dhe këtë e kam takuar vetëm një herë. Ma nuk e kam takuar. Kam dalë disa herë qëllimisht në qytet. Për të takuar në qytet, se ai rrinte në periferi, mos gabim. E qartë, po. Edhe nuk e kam takuar më. Sepse nëse ka shkuar si çoban, normalisht ai nuk rri në qytet. Por çobanët punojnë logjika kështu që nëpër male del sa për dugje një herë dhe ik ke baktie. Dhe ai nuk është në qytet, nëse ja, ka përfunduar nga Gjirokastra në Sarand, i bie që ai mund të jetë nëpër fshatrat e Sarandës duke punuar si çoban. Po Dita, ndërkohë që është kolega ime në këtë moment, Elda, po Elda. Është dëshmitar në fakt që e ndryshon. Nuk dëgjoj fare Elda. Më dëgjon tani? Nuk dëgjoj, kam probleme. Ndërkohë që rregulloni audion, i lutem, kam shumë probleme sot, nuk dëgjoj mirë. Ndërkohë që gjatë kohës kemi gjenë në transmetim bashkë zoti Raman, kanë mbritur dhe disa foto. Disa foto nga Tirana dhe Pogradeci. Të tregova edhe pak më parë që dyshohet se ai është parë dhe në zonën e Pogradecit dhe Korçës, edhe në juglindje të vendit. Ndërkohë, ato foto nuk janë shumë të qarta, janë bërë nga qytetar të rastit, distanca është e largët, por ndoshta nga fiziku ju mund të arrini të dalloni diçka, sepse për ne ka qenë pamundur që ta kuptojmë. Do ndihmoj regjia në këtë momente me mbulimin e fotove që vinë nga Tirana, foto që janë shkrepur në kryeqytet. Do i kemi në wall vetëm për pak sekonda. Kjo është një foto e shkrepur në kryeqytet. Qytetarë që na i kanë dërguar nëpërmjet numrit tonë të telefonit në WhatsApp dhe dyshojnë se mund të jetë Xhevdet Kukeli.
paracitja mjekërës dhe pa mjekështu, duke sigurisht. Duke sigurisht. Kjo foto është realizuar vetëm për para pak ditve në Tiranë. Që nëse është ai i bie jetë në Tiranë. Dhe me thëmë tani, ja? Për para pak ditve është shkrepur kjo foto në krye qytet. Në roba nuk më duhet. Në roba. Ska pas më e robë të tjë. Po, Dita, ndërkohë po, Elda, për ta lidhur dhe me foton, sa po ka ndërbëritur një dëshmi, një person i cili pretendon se e sheh rrethorve të paradites çdo ditë në Tiranë në kishën ortodokse. A, në krye qytet, e qartë. Po. Po? Duke lypur. Duke lypur. Po. Duke lypur para, dhe ne e tha me herë në fundi zoti Raman që ai kishte filluar të kërkonte para kote fundit. Po, kote fundit, po. Para cilët ai nuk dëshironte kur dhe kote fundit. Dhe ti e lidhe të... Ofendohi i bile, po ti i pësha para. Ofendohi? Po, gërthit të pështë, duhet para, duhet paket. Paket cigaresh, po. Dhe ti e lidhe të se ndoshta, ato mund të shfrytëzojnë për lypje. Logika mund këshu, thashtë dhe rëndë tjetër, këtu më qënë. E shfrytëzojnë për lypje dhe mund të bisedu edhe me shokët njët, identik me njërin, kështë ndodhë po kështu, më tha, po ka dhe vite, para 9-10, 10-10, po? Libran dhe ki. Po? Ishte ikë nga shpia, ishte larguar, dhe ma thonë të historinë. U Kaleta është fetare, është imam në një zonë. E qartë, po? Kaleta, tha para sheshit Skënderbej, dhe e pash atë atje në atë, ku kanë qenë ato pishët dihurë. E qartë, po? E pash, tha, dhe ju afrova se një fshatë kishan nga fshatë. Po ti, tha, ma bënd të me shenja, më së më folë, se janë mafja rrethe për qarkë. Persona që e shfrytëzojnë. Që e shfrytëzojnë dhe të zhdukin, më së më folë. Të një fort mirë, tha edhe së ngritë e kokën fare. Edhe tha unë spostova një fia para palatit kulturës dhe mora një shok timin që e kësha policë. E lidi me 127, më quen di policë. Dhe sa mirë që ka përgjënë në nësimin. I dhash koordinatat ku jam. Po? Edhe tha erë në di policë, më than na orientoj i fije ku është. Në tha dola i fije me njëri, në orientova me shenë, tha më sumerë ti me këtë punë tani. Pseu tim në event që mos të shohën ti ato se qa veprim. E në shkuen e mund. E mund, përfundimisht, të mbajta në rajon një 3-4 dita dhe shkuen në libër në shpi. Se ndodhe dhe kështu, që i marin dhe i shfrytëzojnë. Unë këtë kam versionin më të mirë fillë, më të mundshëm. Që mund të marin dhe... Që e shfrytëzojnë për lipje. Ndërkohë që kanë britur edhe disa foto nga Pogradeci, qytetarë të ndryshëm që na kanë ndjekur zoti Raman, pretendojnë se e kanë parë pikërisht të Xhevdet Kukelin në zonë e Pogradecit, një person që është shfaqur në lagje të ndryshme të këtij qyteti, që ka probleme shëndetit mendor, ndërkohë regjia do na ndihmoj. Është një foto, fakt kjo është fotoja e Tiranës. Kjo foto që po shikojmë tani është e Tiranës, e bërë përpara pak ditëve, ndërsa foton që pam pak më parë ishte e Pogradecit. E para ishte e Pogradecit. E para ishte e Pogradecit, tani po më kujtohen dhe mua, sepse kam komunikuar vetë me këta persona që më ka nisur këto foto. Kjo është foto e Tiranës, e realizuar vetëm për para pak ditve në Tiranë. Një person, një gjendje jo të mirë shëndetësore, i cili ka qenë i shtrirë në rrugë, një banor i zonës e ka ndihmuar, me ujë, me ushqime, dhe zonja që e ka shkrepur foton, pretendon se ka një ngjashmëri shumë të madhe me Xhevdet Kukelin. Jo, ma unë nuk më duket. Nuk duket. Pra, e eqin foton e Tiranës, nuk ka. Zoti Raman nuk beson që është Xhevdeti. Kemi një telefonat, një tjetër dëshmitar nga Tirana. Nga Tirana, atyre e përshëndesim. Përshëndetje. Përshëndetje. Falenderoj që të kam në të lidhje telefonike. Edhe unë gjithashtu. Atyre më tregoni, keni informacion për Xhevdet Kukelin? Personi që shoh në foto, më duket si një person që rrit më tek Ministria e Mbrojtjes, nuk e semafori, ke Ministria e Mbrojtjes për bandën të Sredit. Është semafori, që zgjën nga në të shumë, edhe në duke një një person, që në të një pasë një. Tek Ministria e Mbrojtjes, ndërko... Ministria e Mbrojtjes për bandën të Sredit, që semafori, që zgjën nga Ministria e Mbrojtjes. Ndërko jeni duke e parë foton, kanë gjashmëri me personin në fjalë? Valla e më duke të qimë për qimë për person, për që më duke boja, nuk e di, po më duke e person. Çfarë moshe ka për afërsisht ai person që ju shikoni? Sepse
Gjevdet... A i duket i pa majtë, ke pa asysh, më duket 70-75, më duket si mund ka shumë, se në papër vë mundet shumë madhe. Po vetëm kam pasë person, jo, një ke foto, po ke foto tjetër që e një parrujt, aty më duket se personi duket tamam original që e thevon. Dhe qëfar ja, orari del që ju e asni dhe shikoni? Para ditë, do më thonë më punoj, që të kalim e makinë aty. Po? A i del dhe lypë gjithë ditë aty? Po, unë të nësaj që më kërëma të në parë. E kuptoj, të falenderoj për këtë informacion. Duhet të në pjurëm. Të falenderoj. Ndërko kishim, zëtë Ramani, të tërë qytetar nga Tirana, e dëgjuat vëndi ku a i haste një person që thotë kanë gjashmëri shumë me foton, që ne shfaqim. Jo me këtë foto, ma ishë një regje i lutë e foton. Kjo foto e shkrepun në Tiranë të një personi të pa identifikuar, e nda cak, nuk është pikërisht Gjevdet Kukeli. Ndërko kemi fotot e Pogradecit, i nëzirim dhe një fotot e Pogradecit, janë dy ose tre foto që vinë nga Pogradeci, nga qytetarët, të cilët pretendojnë që 69-vjeçari Gjevdet Kukeli mund të ketë përfunduar në qytetin e Pogradecit. Me këtë foto, ndoshta një gjanë, por jo, a i ka një motor, se ky është detaj, ka patur motor? Asë njëherë. Që i bie poshtë dhe kjo informacion? Asë njëherë, asë motor, asë bicikletë. Asë jo, është bicikletë, më falë, nuk është motor, është bicikletë. Asë njëherë. Se duket një person që është endacak me një bicikletë që ka roba, sende të ndryshme mbrapa, por nuk është. Nuk janë gishtat e Gjevdetit ato, se Gjevdeti ka tjetër përbërje. Se në këtë foto nuk dukesh bicikleta, ndaj kërkova edhe fotot e tjera për ta shpjeguar më qartë, nuk është. Pra gjithë qytetarët nga Pogradeci që në kanë telefonuar për këtë person të pa identifikuar enda cak, nuk është Gjevdet Kukeli që ne kërkojmë në studion e emisionit pa gjurë, ndoshta është një person tjetër. Ndërkohë që kanë britur edhe informacione të tjera, ne do t'i presim një pas një, po ka ardhë momentit të ndjekim sërish kështjellat e biznesit. Jemi detyruar të ndërpresim emisionin vetëm për pak minuta dhe rikthehemi bashkë në pjesën e fundit. Jemi rikthyer në pjesën e fundit dashumish dhe po flasim për Gjevdet Kukelin, një 69-vjeçar që ka humbur kontaktet me familjen në 6 korrik të vitit 2020. Zoti Raman, në fund të pjesës së parë, një qytetar nga Tirana na telefonoi dhe tha që çdo ditë e shikonte pikërisht tek Ministria e Mbrojtjes, pranë një semafori, një person shumë të ngjashëm me Gjevdetin që lypte. Ndërkohë që gjatë kohës së reklamave, gazetari Frar Trista menjëherë është larguar nga redaksia dhe ka mbërritur aty. Kam rritur për të bërë verifikimi dhe kemi Frardi dhe lidhemi në këto momente. Frardi, të përshëndes. Odeta, përshëndetje. Si që the dhe ti, pas informacioneve që më rritëm, ne kemi ardhur të Ministria e Brëndshme. Frardi, nuk e kam me video. Fikse semafori, aty ku na than. Po, e kam, tani po. Po, Frardi. Të semafori ku na than, se është personi i cili kërkon lëmosh çdo ditë. Ai ndodhet këtu dhe do ta pyesim live nëse është Gjevdet Kukeli apo jo. Zotri? Ska në gjashmëri. Si jeni? Minje. Si queni ju? Velit Dengu. Velit Dengu? E. Nga jeni me origin? Për Kratua. Nuk është a i frarë, jo. Kër Kratua, për Kelina e kam shprim. E kuptoj. Mirë, falim derit, ti është mirë. Odeta? E qarë, nuk është. Shkar të zotri Raman? Nuk është Gjevdeti. Ka një gjashmëri në fakt, pjesa e mjekrës dhe flokëve. Absolutisht. Por nuk është Gjevdeti. Në mënyrë absolute nuk është. Por nuk është Gjevdet Kukeli që ne kërkojmë. Frar, të falenderoj që në kohë reale mbërrite dhe e bëre këtë verifikim pasi personi në fjalë që është në moshën e Gjevdetit, fatkesisht ndodhet rrugëve, është ndacak, na vjen keq edhe për atë zotëri që na solle në këtë moment, por nuk është Gjevdet Kukeli që ne kërkojmë në studion tonë. Falenderoj Frar. Pra, bie poshtë edhe pista e Tiranës. Gjithsesi ne i falenderojmë gjithë qytetarët që mundohen të na ndihmojnë me informacione, por nuk është Gjevdet Kukeli. Ngelemi në Gjirokastër. Unë për shpresën në Tiranë nuk kam shpresë si është. Nuk kam. Se Tiranë është kemi njerëz të gjithanë. Do ishit ndeshur një. Është pa mundur pa njëri. Është pa mundur. Se ka ti pare të veçanta, i kemi thënë ti pare të rënd tjetër, s'ka pse i pasrit. E njohën tën zonën. Gjithë zona ku ka jetuar dhe ndoshta mos njëri tjetri do ta kishte ndeshur në rrugët e Tiranës. Pra bie poshtë pista e Tiranës, edhe fotot që mbriten nga Tirana nuk ishte ai, si dhe fotot nga Pogradeci nuk ishte Gjevdet Kukeli. Ngelemi në Gjirokastër. Aty ku është numri më i madh informacioneve. Aty besoni dhe ju se ndoshta mund të ketë përfunduar. Aty mund. Atë është më i mundshëm dhe më i qartë në komunikim. Është personi i fundit që dha
Po, qytetari nga Gjirokastra. E falenderoj, se thot, kam komuniku me te dhe më ka dhënë emër dhe mbiem. Po, e vërtet. A i të rëgoj se kishte takuar, na të rëgoj madje dhe vëndi ku kishte punuar si qopan. Po, shumë falenderit për atë, po. Nuk së qaron një gja në periudën kur. Cilën periudën, cilin vit. 2020 në thaj, unë e kam takuar. Ashtë heret shumë. 2020 e kam takuar dhe nuk e di, a ka qëndruar ende në Gjirokastër, po di personi që kishte punësuar, i ka shitur ato bagëti dhe ka ikur jashtë Shqipërisë. Do shta mund kështë shkuar tek një tjetër pronar, po në Gjirokastër, aty ka fshatrat të shumët që marin qobani, punsojnë, por nuk di të them nëse është Gjevdet Kukeli apo jo, apo ndoshta nga Gjirokastra mund këtë përfunduar në Sarandë, ku edhe në fshatat e Sarandës, realisht... Ki ka dhënë të sakta të pare dhe Gjevdetit. Personi nga Gjirokastra, qytetari nga Gjirokastra. Se kemi dhe telefonata tjera nga Gjirokastra, i lutemi bëni gati, si s'kemi ko. Buri urt, komunikus, një me ashtu është. Po pse është me... Vite vetëm merë të handë ushimi ka është shumë i zgjuar, është shumë i zgjuar tash. Zgjuar ekuacione edhe sot. Kur kishin provime klasat e 9, da mërshin Gjevdetin, ne të shenë nazi. Ushtrime. Nazi të ushtrime. Pregadit të shenë ma në Gjevdetin. Te për komunikus, a i ka një veti, se pa nga smove acerohet, dhe ka për gurët. E qartë. A i tha që zbriste mërte vetëm ushimin, ha të ushim dhe shkonte pikërisht tek... Por e mendoni që mund këtë përfunduar që u banë, duke ditu që asë njerë s'ka patur lidhje me blektorin... Për të qenë, e asë njëherë me bakteri s'ka shkullë. Për të qenë. Mi po... Këto me smunje mendore dhe mund të përshemull... është të abendur. E kanë ma e mirë, e kanë morë me të mirë. Edhe e kanë stabilizue me të mirë, e kanë ushqie mirë. Dhe edhe mundet që tjetë përshtatur. Kemi një zile në këto momente. Për shëndetje. Për shëndetje. Ju falenderoj që ju kam në këtë lidhje telefonike, me kë flas? Me Ismetin nga Tepelena. Nga Tepelena? Tepelena nga patë. Nga Tepelena, po. Atere po, zotri, më të regoni. Unë kësha vati për një punën ti me në Gjirokastër, dje? Dje, po. Dhe te ke qëtë vendi ure e lumit? Po. E Gjirokastër. Dalë vati për makinë, po pia një kafe. Dhe ishte një person që një gjande shumë me Gjevdetin. Pra, ju pretendoni se dije, po. Te kura e lumit në Gjirokastër, keni ndeshur një person që ka një ngjashmëri me Gjevdet Kukelin që kërkohet në studion e emisionit Pa Gjurm. Po. A patë në një komunikim me zotrin në fjallë, apo vetëm e keni parë? E pas që dite i qërështuar se kaloj dy herë gjatë një, pas që latë të kur i këshumë për në një. Mënyra si este, veprimet që bënde në rrugë, të linde për shtypjen e një personi të përhumbur që kishte probleme. Po, në i paveshur mirë dhe edhe i paruajtur mirë, ishte ashtu. I paveshur mirë dhe e qartë. Ndërkohë, çfarë moshe kishte prafërsisht ky person? Aty tek 60-at më duk. Se ai ishte edhe shumë i dobët, mund tregonte edhe për më tepër, po aty tek 60-at. Veshën e trash shumë rroba. Çfarë kishte veshur? Domthon, nëse ju kujtohet. Kishte veshur një bluzë të hapur të holl. E zetë me sa vijat kuqe nga supet, kapele, edhe gjinkës, edhe një palë këpusë të shumë. Sepse Gjevdeti vishej me roba shumë të trasha, edhe në sezonin veror, dhe kuptohet se kishte probleme. Tani në atër nga bluzës, nuk e pashë se sa kështë e veshë, po. E qarë, gjithë si unë të falenderoj, si gjërisht të falenderoj për informacioni që na përcole, si ju të regoni që vetëm për para 24 orëve, keni ndeshur në Gjirokastër... Po, vete gjysëm 11. Po, para dite ka qënë. Nuk kësha telefon tjetër që t'i beja një foto të më dërgoja një ndosë. Nëse asë një sërish në rrugë, mos e zitoni, t'i bëni një foto, një video, t'a pjusni dhe t'na meni me njërë telefon. Po, po. Të falenderoj, zotri. Ndërko, zoti Raman, të tjera informacione vinë nga Gjirokastra, por nuk di me ende. Kemi të bëj me Gjevdetin, me personat të tjerë, fatkesisht në Shqipëri. Ose ka, ka dhe tjerë. Ka dhe të tjerë që... Janë e ndacak, vetë për para pak minutave, kishin kolegu Fra Ardi, që nësolli atë lidhje direkte, një tjetër
bashkëmoshatari i Xhevdetit ishte dhe ai që fatkeqësisht kishte përfunduar në rrugë. Por unë në këtë moment u bëjtire gjithë qytetarëve të Gjirokastrës, nëse e njohin Xhevdet Kukelin, kanë informacion, kanë të dhëna që bëhet fjalë për atë, janë të lutur menjëherë të lidhen me studion e emisionit Pajgjurmë, vazhdimisht të jap kontaktet tona. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund ta shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Pajgjurmë Report TV. Ndërkohë, zoti Raman, unë të premtoj që kërkimet tona ne do t'i vazhdojmë edhe nëpërmjet kolegut ton Pironase, gazetarit ton që kemi tashmë në Gjirokastër, për t'i kaluar të gjitha dëshmitarë që ai të flasin nga afër, ai është vendali e një mirë zonën, mund na gjej pikërisht ata persona që dyshohet se kanë punësuar Xhevdetin, dhe ndoshta në ditët në vijim mund t'u japim lajme të mira. E uroj me zemër këtë gjë për Xhevdetin. Faleminderit shumë. Ju falenderoj për punën që keni bërë. E shoh që jeni në përpjekje të vazhdueshme dhe shumë faleminderit. Në minutat e fundit një tjetër zili ishim e përshëndesim. Përshëndetje. Përshëndetje Dita. Përshëndetje. Po, më tregoni. Këtë zotrinë kam pasur te zona e freskut. Para dy ditësh, po pris autobusin. Te zona e freskut për para dy ditëve. Po, këtu në Tiranë. Po pris autobusin. Edhe mbliste cigare aty në rrugë ku po priste. Ishte ulur dhe vetëm mbliste pista cigaresh. Dhe si vlem për të verifikuar çdo informacion që vjen. Çfarë kishte veshur, ju lutem, nëse ju kujtohet? Me saktisht të kam parë, tamam, vetëm se mbajta mend nga fytyra që ngjan shumë me këtë zotëri. Të falenderoj. Të falenderoj, falenderoj për këtë informacion. Gjithsesi zoti Raman, ju vazhdoni ende te pista e Gjirokastrës, se ndoshta aty mund të jetë. Të premtoj që gjitha këto kërkime do t'i bëjmë, por edhe informacionet që vijnë brenda kryeqytetit s'duhen lënë njan, duhen verifikuar. Unë të falenderoj që të pata me ditën e sotme, do mbetemi bashkë në kontakt. Faleminderit dhe ju. Dhe uroj të kem shumë shpejt në këtë studio, se po të ftuam sërish do të thotë. Shumë faleminderit. Kemi lajme dhe informacione. Dhe u bëj thirrje dashamirëve, miqve të mi, njerëzit që njohin Xhevdetin, njerëzit që njohin dhe mua se kam punuar në zonë gjithë ato vite. E vërtet. Të na informojnë. Na informojnë. Po dëshën, u e bëdë publik numrin e telefonit. Patjetër. Ndoshta nëpërmjet rrjeteve sociale që ka Pajgjurmi mund ta publikojmë numrin, por gjithsesi ne kemi dy numra në dispozicion. Numër fiks, numër celular për çdo kënd që do t'i japi informacion. Falenderoj dhe mbetemi kontakt. Faleminderit dhe juve, shumë faleminderit. Dhe kështu dashumish kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar bashkë sërish nesër, mos haroni, live ora 15:30 këtu në Report TV. Miru pafshim.